vjetroj këtë, se e ke të bukur shumë. Po, po, marr këtë. Do gjej dhe atë se do dali imja. Po pse mos e marrësh ti më të shkonte? Po të, ta vjetroj, ty të shkon ajo shumë, është gjynah. O zemra, po s'ka problem, s'ma vjetron. Jo, jo. I jep kuptim. Po jo, zemër. Ja shton vlerën. Ua. Ua, paska fillu puna, prandaj na nxorrën ne këtu. Kostana! E ka thjesht. Paska fillu loja këtu mi. Moj Zhaku! Moj Zhaku! Paska fillu puna, moj Zhaku! Do ta marr një filxhan, do kafe. Paska fillu puna! Paska fillu puna, paska fillu! Hajde pra shkojmë. Desha i palë atlete, m'u duk pak më bukur, po s'ka gjë, hajde ikim. Vish atlete, ja ku i ke. S'janë të miat, s'e di ku i kam. Vish të miat, ja jo, ku i Jo, hajde, se je të Me se ti ke 41-shi. Atë muhabetin e polices do e bëjmë më E vonë. bëjmë pastaj, po. Bëjmë çik muhabet tamam të tregoj dhe atë historinë e babit, Po. sa është e papame, është për film. Si jeni mi? Ua, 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 Hajde, ç'bërë ti hajde, pasat. hajde, Po këto qa syzet ku i bëhet gjetët me? Janë të Jumbos. Ua! Pas këna dhe Kjo ngjyra ka kapele. ngel për mu, s'ka tjera? Moza, Moza, Po, shiko ku i ke ato për në pishinë. topat e? Jo topat, kjo tjetra që mban, kur s'do me notu, vetëm me net. Ato cilindrat atje. Lali, Tash ti i provoj cila çik është të detyra? ushtrime. Kemi, kemi sfida, Ua, po sa thjesht do i bukura që hapim kanë këto dorën, syze, Do i dekoron. hapim dhe detyra jonë është të zgjedhim një nga Jo, këto do marr produkte dhe ta Unë po marr tullumbacat. ta bëjmë një prezantim. Po këto kapelet, kush i ka? Do bëjmë secili nga një Tullumbaca, prezantim. Edhe këto kapelet, ato i ka? Po. Do tullumbac. I kemi, jo faleminderit, nuk e përdor tullumbac. Po ne do do i kthejmë prap? I don't know. Shiko, po këto tu, po këto Jo, mi nuk besoj kapelet, shapot, këto i kam? Po e drejtoja pra, kot se keni A do i marrim ta këto gjëra apo i kemi tona? Po si jo, jo, po pra. Ua, lloj lloj kapelesh pas. Ose me ato. Ja, e qem... Se jo Edhe kjo me- duhet fryrë, e e ka provoj duhet një ketë një kështu. me gojë. U, gallat. Një tavolinë. Sarma e bini. E ja Se ku keni kam. pip, Nuk u duket. frykan me goja, po unë dhe fry kot për gallat. Ai bëjmë konkurs, po mund të më shumë. Që do thoja, këto janë gjëra që i cigare kemi shumë. vetëm për reklam apo mund t'i mund t'i kemi tonat? E di. Shpresoj t'i kemi. Unë do doja shumë t'i kishim gjitha. Sa pompa ka? Ka dy Një, apo vetëm vetëm një? një. Edhe kjo keni Jumbo, gjithë të gjërat. Këtu, këtu është vendi për të luajtur mos u nxe. Sa to, sa Kush do Të luaj? fryme, po nuk rrinë të fryme. Sa pompa ka? Fute, ë, Se më duhen shtype dhe fute tullumbacat. poshtë. Këtu Do më s'na thënë rrinë. futet aty ajo. Jo, jo, nuk fryen dot. Si? Po me po si do i lejmë të... Këtu qendër tregtare ka Jumbo. Jo, nuk fryen dot. Gjithë Shqipërinë. Hajde qa që bisi më thuaj kur Jo, është jo. radha ime. Do t'i E, po tërheq këtë një nuk do e çik fryni? Bisi, po këtë? Ja ku e ke? Kjo? Kjo do është, është edhe ky pipi, po nuk e mora vesh se për çfarë është ky pipi. Pipi është për pompën. E kem prapë, shmor djalë. Është nga ana tjetër. Është kur do ta kthesh kështu. Do ketë nej instruksion. Po. Mos ka në Si divan. përshtatës, në adaptor. Shife? Me ujë, me ujë. Na, janë me ujë këto. Mm, me ujë që të rinë të frymen. Po duhet Hajde, një zorr. bëjmë me ujë direkt. Me zorr. Bëjmë të fakiri me ujë. Pe ti marr gjitha, ti bëjmë gjitha. Hajde. Këtu është vendi. vendi mos u ndez. Kush është? Kush këndon këtë këngën? Po mirë, unë po shkoj po kisha ndruar pa. Po s'ka gjaj. Bravo, Edhe unë do viqem pastaj. bravo. Goca shpejt. Pantallonat e zeza më japin shumë vapë. Bravo. Direkt. Shkaj, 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 shkaj. Me këtë? Provoj me këtë tjerë kështu. Sara? O tani pa ta desha ty, Sara. U po. Jep. Jepi Provoj edhe me këtë tjetër. Provoj ke dhe në banjo një më duket. Se kaj sa i kam dhënë pompës me ty, i kisha ly i shpi i tre dhomë kuzhinë. Jepi Xhaxhi, bravo. Atë po mendoja kur ashtu. I hapet. Wow, Xhaxhi sa bukur. A e sigur që e ke fut pompës e gjatë shpi? Ka fut. Jepi Saj, Xhaxhi. gomërdarës, Jepi Xhaxhi. jam të fry, po s'po shoh gjë. Do të them unë, okay? Po ti do thush ti. Që kapelja të vriska. Jepi Xhaxhi. E qatë ditë isha hapi komisteri? Jepi Xhaxhi, bravo. Bravo. Pash zotin Ata e provoj gjatë. unë? Jepi nuk Xhaxhi, ishit jepi. vend kom- prit, Leze mos është vërtet. thjesht një dram. Vazhdo të keqen gjaxhi. Mere, mere. Që të mërë, pallaskën ma jep. Jepi teta. Prit disi. Mos bim të dy. Prit, prit. Jo, jo, bje, bje Pa, pa, vetëm. Teta. Po jo kështu fryn nga më mirë. Ti pas e qenë njësh për të fryrë? Sepse bie në skuat. Ah, Bje në squat. Jepi Xhaxhi, jepi Ne teta, s'di me ranë jepi. squat. Kujdes, Jepi keqe gjaxhi teta. pompën. U emocionua pompa. Jepi Normal. teta. Jepi teta, jepi. Do të hapi komisterit vogël e sonë se ç'ko ka. A, pa, pa, si e Si fryn bëhet teta. rradha atje pastaj. Komisteri Sony, Unë e menaxhoj. fryrje speciale. Si flip. A do prap? Po, po, Jo, jo, se duhet- po na plas turinjve keqen. Mirë, kaq teta. Boll, boll. Edhe një çik, edhe një herë. Boll pra mu. E, shivi, shivi, çik, tek, tek, kjo, kjo, kjo është këtë. Prit. Kush o ky? Ah, në slow motion, ha? Na teta se iku dhe kjo. Na. Son, deri kur dalësh mbaj këtë pompën me vete, te koka krevatit. Sa herë të A ka ndihesh, një që tita për të fry? U, është edhe ajo marr ta fry. jepja ta fry. Marr çik ta fry. Bash. Po i pëlqen ky rol. Ja, ne dy veta duam frymë. Unë do e marr me vete mos ma Si marrë s'jem njeri. terezi hiç. Ku është mi? Pipthi. Ja. Këtu thua? Ja, më ka këtu, këtu. Hec në hije, hajde në hije. Po Të bët bje fusha pika, duket shumë thonë mas nej. interesante. Loja ping pongut, topi Prit është një për herë, se po qielli. m- Greta. Sa të shkoka pompa, mi shoqe. Me gjithë zbone squats sot. Qenë do me? Me det. Me gjytë të unë Me det, me det. Po të kanë njelja 3-4 pa fry. Si fryti me atë tupën e mollën? Duket se këputën edhe të bje me tullumbaca. Mm, sa të pas ka bo tullumbace dhe ty, mashallah. Po mos se kanë me të plas. A mbyllet ajo sipër ka një tapja. Jo. Po nuk del se i ka këto këtu. Mm. Ha, zemra ime se po më lodhesh. Po kush i hodhi në ujë ato? Po, po. Boll, boll. Boll se po na plas të Po këtu, çka? Pa jepi një çik. Jepi një herë. Me ato do lozë, ma. Boll. Me qytë tullumbaca. Jo, jo, jo te kjo. Jo. Po Dy sekonda, gati! Gjaç. U, si që ka kjo për muskujt e shpinës. He, maje, maje ta kesh. Edhe, domethënë, shpinës edhe pjesën e, e kësaj. E abdominalit. E po, ashtu, abdominalit. ashtu, Po s'na bo sevap me atë pompë me ty, mison. Kishim ditë kishim fut ma përpara. Po s'kena bo sevap moll, avash, avash, avash. Keqen në botë, prit, prit. A ka kush për të frymu? Edhe që ka kështu. Boje pushim tash, mbyllë dyqanin. Mbyllë dyqanin son, boll pushove. Faleminderit shumë. Po veshim një palë rroba banja dhe ne. Mra të lëmbazin nuë. Kush ka qef ta gjybe të lumbaz? Ha? Ilir? Të lumbaza me ujë. Të lumbaza? Jo, sonqe, jo. Nuk faleminderit, nuk e du. Vret pak. Po s'ka Jo, jo, rëndësi. O, o Kostana! Jo, do t'i mbushësh me ujë. Plasi. Si keni lidh mirë. Jo, nuk është me të lidhme, janë kështu me... Edhe një... Po që knaqa. Jo, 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 jo. Mos e vrit bene, nuk... Shko atje te ujti, te fakiri dhe thjesht fute këtë tapen edhe mushen me ujë tonë, i heqin nga ujti dhe të me të Çezma, lumbaca. ke çezma. Këtë dushti. Ke shumë atje, kam, ke gjitha këto tjera, si ishin shumë copë. Te fakiri aty. Bëj çik reklam këtyre aksesorëve, sendeve. Bujak! Mirëdita edhe një herë, nga tek Jumbo mund të gjeni pipa artistik si puna e këtyre për të pirë. Pip. Nana! U, okej, a... Lash. Këtë kapi! Jo mua. U, më ranë tjerat në tokë! A, ja, te Prestigji. Po ka i qikerë, ë? Po muj ti. Hidhe ta kap dhe unë. Po, Mere. prit një hedhje. Një hedhje, një hedhje. Hajde, se kemi me fitë. Shu është. Hajde. Jo, ta lëshoj një. Ah, e fundit. Ka shumë erë. O, zot. S'po e kap dot. Po e di po këto ja, më ranë gjitha në tokë të lëshu frizin. E? Eliminojnë të pyte kodra. E, lale, sa e kisha kërku këtë lojë. E, mos u nxe. Po këtë lojën tjetër. E, gjarpër. xehu. Hajde, lymë bashkë. Qa është? e? Hajde, Ilir. Xehu. Po kjo loja, kujt është? Ku është? Qa loja është kjo? Hajde. Me ka peshkun. Ma jep një kështu. Qa ndodh me këtë tullumbaca? Ë,